Në mjedisit e Pallatit të Kulturës Aleksandër Mesiu në Durrës, është promovuar vepra përkthyer e Lia Izetbegovicit, arratisja ime në liri, përkthyer prej gjuhës boshnjake nga Ismail Dizdari. Sipas Dizdarit, ky përkthim do t'i shërbej popullit shqiptar për të njohur me vlerat dhe kulturën e Bosnjë-Hercegovinës. Ai shpreh se ajo çfarë ka tërhequr për të sillë përkthimin e kësaj vepre ishte specifika e veçantë e librit, e cila përmbledh filozofi, letërsi, art, kulturë, etikë, shkencë dhe diçka tjetër që ka jeta sotme. Ky përkthimi do i shërbej vlerave të kulturës së Bosnjë-Hercegovinës edhe popullit shqiptar. Ajo që më ka tërhequr mua për të përkthyer këtë ka qenë specifika e librit, i cili përmbledh filozofi, letërsi, art, kulturë, etikë, shkencë, higjienë dhe të gjitha problemet që ka jeta e sotme. Ai kryesisht i drejtohet njeriu, mirëqenies së tij dhe mënyrë të veçantë lirisë për cilën shprehet dhe thotë. Çdo gjë harxohet duke u shpenzuar. Liria nuk harxohet. Sentenca tjetër e tij me cilën fillon libri është: muslimani se ka frikë vdekjen, por qëllimi i tij është jetoj. Ajo më e bukur është se ai shprehet dhe thotë që njeriu mund plaket si kuq e vjetër, po mund plaket edhe si qytet i vjetër. Po për ta bërë të dytën, ai duhet të punojë shumë, sakrifikojë të tjerësi, të sakrifikojë edhe të punojë. Ky libër drejtohet njeriu, mirëqenies së tij dhe në mënyrë të veçantë lirisë.